Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala Tabibi Kulubina Muhammed. Sallu ala Khayra Khalkillahi Muhammed. Elhamdulillahi Rabbil Alemin. Vessalatu vesselamu ala Eşrefil Enbiya'i vel Mursalin. Amma ba'du, fe ya ibadallah, yekulullahu azza ve celle fi muhkemi tenzilihi, ba'da a'udhu billahi minash shaytanir racim, bismillahirrahmanirrahim. Alif lam ra, tilka ayatul kitabil mubin, inna anzalnahu Qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun, nahnu nakussu alayka ahsanal qasasi bima awhayna ilayka hadhal Qur'an, وَإِن كُنتَ مِن قَبْلِهِ لَمِنَ الْغَافِلِينَ إِذْ قَالَ يُوسُفُ لِيُوسُفَ لِأَبِيهِ يَا أَبَتِ إِنِّي رَأَيْتُ 11 كَوْكَبًا وَالشَّمْسَ وَالْقَمَرَ رَأَيْتُهُمْ لِي سَاجِدِينَ قَالَ يَا بُنَيَّ لَا تَكْسُسْ رُؤْيَاكَ عَلَى إِخْوَتِكَ فَيَكِيدُوا لَكَ كَيْدًا إِنَّ الشَّيْطَانَ كَانَ لِلْإِنْسَانِ عَدُوًّا مُبِينًا صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ. ويقول الرسول صلى الله تعالى عليه وسلم في حديثه الشريف: العدل حسن ولكن في الأمراء أحسن، السخاء حسن ولكن في الأغنياء أحسن، الورع حسن ولكن في العلماء أحسن، الصبر حسن ولكن في الفقراء أحسن، التوبة حسنة ولكن في الشباب أحسن، الحياء أحسن حسن ولكن في النساء أحسن. صدق رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم فيما قال أو كما قال. Shumë të ndëruar vlezër musliman, fillimisht ju përshëndes me përshëndetjen e Xhennetul Firdausit. Assalamu alaikum wa rahmetullahi taala wa barakatuhu. Paqja, shpëtimi, mëshira, mirësi dhe gjitha begatitë Allahu dhul xhelal qofshin mbi ju. Falëndrimet dhe lavdrimet i takojnë vetëm Allahu xhelashanuhu xhelaluhu, krijuesit të kësaj dhunjaje, mëshiruesit, mëshirbërësit, Allahun xhelashanu xhelaluhu, të cilin e falenderojmë pa ia ndarë çka ka në qiej, çka ka mes tyre dhe çka ka në tokë. Allahun xhelashanu xhelaluhu, tek i cili çdo krijesë për çdo nevojë vetëm tek ai kthehet. Salavatet dhe selam e nderuar vëllezër, bashkërisht kështu si jemi në këtë ditë xhumaje, në ditën më të mirë të cilën lindën dielli, bashkërisht ja qojmë dhe ja dërgojmë nuri dhe shpirtit të Muhammed Mustafa sallallahu ta'ala aleyhi ve sellemit. Allahumme salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed. Ati dhe familjes e ti të pasrë të ndershme, ashabve, tabiinve, etbaj tabiinve dhe gjitha tyre që ndjekën, ja duke ndjekur dhe të da ndjekin rrugën e ti insha Allahu ta'ala me të mirë, deri në ditën e gjykimit. Ndëruar vlezër, sot do të kalojmë insha Allahu ta'ala bashkërisht në mexhlisin e një kapitine shumë të bukur. Një kaptinë e cila e ka emrin kaptina Jusuf, kaptina e Jusufit a.s., kaptina e shpresës, kaptina e motivimit, kaptina e mishdes, edhe kaptina e cila hap horizontet tona, edhe hap dyrt, edhe ndryqon rrugën ton dhe të regon, apo jep shpresën për dritën në fund të tunelit të çdo personi, çdo individi që i ka thonë vetës musliman apo muslimane. Është një kaptinë që na fillon me estaidhu billahi bismillahirrahmanirrahim alif lam ra tilka ayatul kitabil mubin. Allahu betohet në elifin, në lamin edhe në ran apo në shkronjën e re, duke thënë këto janë argumentet apo këto janë ajetet e librit të qartë, tilka ayatul kitabil mubin. Libri i qartë, libri i cili vazhdoi të zbresë brenda 23 viteve, 13 vjet në Mekë dhe 10 në Medinë. Një libër i cili soli edhe ndryshoi komplet faqet e historisë nga e errta në të ndritshmen, apo nxori njerëzimin nga errësira në dritë. Libër i cili vërtet u tejkaloi edhe tre librave të parë dhe i përfshiu gjitha librat e parë. Libër në të cilin thot la rej befihi, nuk ka dyshim ky libër, në Kur'an nuk ka dyshim. Jo që ne jemi musliman të mirë dhe të fort, kemi qenë dhe kemi mbrojt pandryshueshmërinë e këtij Kurani, por që Allahu dhul xhelal është betuar dhe ka thënë ne zbritëm këtë Kuran dhe ne do ta ruajmë. Tilka ayatul kitabil mubin, këto janë ajetet, këto janë versetet, këto janë kaptinat, këto janë fjalët, këto janë porositë e këtij libri të qartë. Kaptina Jusuf, dashur vëllezër, sa për informacion,
është shpallur në Mekë. Ka 111 ajete, edhe është shpallur në një periudhë shumë interesante. Është shpallur në periudhën kur Muhamedi alayhi salatu vesselam i vdiqën dy personat më të vlefshëm të jetës së tij. I vdiq Ebu Talibi, mingja i vet i vdiq, i cili e mbronte fizikisht, edhe i vdiq gruaja e tij Hadijeja, më e ndershmja e grave, e cila e mbronte dhe ushqente shpirtin e tij apo aspektin shpirtëror e përmbushte ajo kur ai kthej me gjithë ato brenga që i përjetonte dhe që nënshtrohej nga ajo dhunë e madhe psikofizike jashtë shtëpisë e tij kur mrinte në shtëpi, ajo e qetësonte, qetësonte shpirtin e tij. Të dy këto persona vdiqën. Interesant. Edhe rastësisht pejgamberi alayhis salam vitin e vdekjes së Ebu Talibit, edhe vitin e vdekjes së Hadijes, kanë vdekur shumë afër njëri tjetrit, brenda një viti kanë vdekur të dy. E quan në gjuhën arabe i thuan Senetul Huzni, viti i dëshpërimit. Edhe vërtet u dëshpëru shumë, u dëshpëru. Para mendoni të vdesën njerëzit më të afërt, më të dashur. Aq më tepër këto njerëz që kanë qenë të afërt dhe të dashur, se të afërt e ka pas edhe Ebu Lehebi, po Ebu Lehebin e kishte armik. Por ishin të dashurit e këtij. Ebu Talibi ishte mingja i cili e rriti, u kujdes deri në moshën kur këtij erdhi në Shpallja, në moshën 40 vjeçare, ende ishte gjallë dhe e përkrahu në vuajtjet më kryesore dhe në ato reprezaljet më të mëdhaje që i ja bënin pejgamberit alayhis salam. Në këtë vit dëshpërimi, Allahu Dhul Gjelal i zbret një sure motivimi. Jo rastësisht. Keni parasysh, sikur me i thanë, me të nxjerr pak në vikend se je i lodhur dhe i stresuar nga stresi i javës, nga stresi i muajit edhe nga stresi i vitit. O Muhammed, hajde hinë në bafqë në një sureje të cilën do e shohësh, në të cilën do e shohësh që ka pas një pejgamber, ka pas një pejgamber veçteje, e ka pas emrin Yusuf a.s. Ai ka vuajtur hala më shumë se ti. Prandaj zbret surja Yusuf. Që sot Muhammed alayhis salam nuk është gjallë, po surja Yusuf është gjallë në Kur'an, qëndron krenare në Kur'an, edhe na bën neve me dije se Muhammedi ka vdekur, kjo sure e nxori prej krize. E njëjta sure që ka nxjerr Muhammedin alayhis salam prej asaj krizës psikofizike, e nxjerr çdo njërin prej nesh nga kriza psikofizike e sotshme. Jo rastisht kjo sure ende qëndron në Kur'an, edhe ai i cili e lexon këtë sure besoni që shumë halleve u adel mban përmes kësaj sureje. Thuan dietarët, thuan psikologët islam, kush e lexon surën Yusuf, kush e lexon surën Yusuf 10 ditë rresht i kalojnë gjitha brengat, i kalojnë gjitha hallet. Nuk ka më halle. Pastrohet njeriu. Do thon, pastrohet nga gjitha brengat dhe haron se ka brenga. Pse? Sepse sheh se jeta e tij as pak nuk është e rëndë në krahasim me jetën e një djali të vogël i cili në moshën 9 vjeçare u hudh në pus në bunar, i zhveshur pa tesha e hudhën vëllezërit e tij. Moshën 9 vjeçare, para mendoni. Edhe prandaj si sure kjo vlen dashur vëllezër sot e kësaj dite që neve në çdo rast vezveseje, çdo rast problemi, çdo rast psihozave të ndryshme që ne mund të na paraqiten her pas here, në njerëz jemi, si jemi hekur, edhe hekuri drishkën në një farkohe. Nëse na paraqitet diçka e tillë në jetën tonë, dashur vëllezër, kthehuni surës Yusuf, lexoni me kujdes, lexoni çdo detaj të surës Yusuf, do të shihni se jeta jon as pak nuk është e rëndë në krahasim me surën, në krahasim me jetën e Yusufit alayhis salam. Prandaj Allahu Dhul Gjelal i thot inna anzalnahu Qur'anan Arabiyyan la'allakum taqilun, në fillim të surës shu shprehet, ne ta zbritëm këtë Kur'an në gjuhën arabe që ta kuptoni, sepse pasuria e madhe është një ndërgjuhët më të pasura në botë, mos them më e pasura në botë, që ta kuptoni, nahnu nakussu alejke ahsen el kasasi bima auhajna ilejke hadhe el Kur'an. Ne ti, o Muhammed, të tregojmë tregimet më të mira. Shkoni, Kur'anit i thot tregimet më të mira. Nahnu nakussu alejke ahsen el kasasi. Te këto tregime më të mira, thot, do dalish prej krize. Me këto tregime, me këtë hiqaje të Yusufit alayhis salam,
Ti Muhammed që t'ka vdek edhe mingja, edhe gruaja, edhe mushrikët të bëjnë problem, të dhunojnë. E kështu më ratë, përmes kësaj sureje thot do të dalish prej krize. Është interesant, lexoje detajet e kësaj sureje. Thot është një ndër suret e vetme në të cilat Allahu nuk qërton. Nuk qërton, nuk ka bën qërtime, për asë një këtu. Bile, edhe vlezër të Jusufit që i kanë bërë aq probleme, që i shkaktuan Jusufit a.s. edhe ato nuk i qërton. La te thribe aleikum ul jaume. Thot Allahu Gjelshanu me gjuën e Jusufit përgjigjet. Nuk ka sot qërtim për ju, o vlezër të mi. Nuk ka, la te thribe aleikum ul jaume. Ska sot qërtim. Nuk ju qërtoj. Mbët, qëfar mbët, më shkaktuat vuaj që 40 vjeqare më ndat nga baba e imi, cili nga mali për mua, u qëruan, ju qëruan syt, ju zvardhën syt dhe ju qëruan, a i thot, vuaj ti, mirë po, nuk ka, me gjitha të thot, për ju sot nuk ka qërtim. Rini rahat. Nahnu në kusu a lejke, ahsen el kasa si bima au hajna i lejke hadhe el Kur'an. O, Muhammed, ne ty të tregojmë tregimet më të bukura për me shpalljes e këti Kur'ani. Wa in kunte min kablihi le min el gafilin. Edhe pse më përpara kësaj, përpara shpalljes e Kur'anit, përpara shpalljes e kësaj sureje, ishe i pa informuar mirë. Dashur vlezër, surja Jusuf, në tregon edhe faktin që gjdo gjë në jetën tonë fillon me një ëndër. Gjdo gjë fillon me një ëndër. Jo tashu është një ëndër, nuk e ka fjalën që vetëm sipas Jusufit që e ka pa ëndrën. Mirë po, nëse ke je i pajisur me ide afariste, me ide biznesmeni, kjo është një ëndër. Je i pajisur me dashurinë ndaj shkencës, kjo është një ëndër. Je i pajisur me dashurinë ndaj fesë, kjo është një ëndër. Je i pajisur me cilësi dhe me sifatet të një njeriu të madh, edhe don të bësh një reformë në shoqërinë ku jeton. Kjo është një ëndër. Ne çdo njeri prej nesh kemi nga një ëndër tonën që duam ta realizojmë në jetën tonë. Ëndra e çdo prindi është çfarë? Të rrisë fëmijët e tij me halal, të rrisë fëmijët e tij me halal, e vladin të ushqej halal, edhe çfarë? Të shkollohen, edhe të punsohen, edhe të shohen mirë që kanë muhabet vëllezrit ndërmjet. Me motrat e kështu me radhë. Ëndra çdo prindi është ashtu, ta shoh djalin edhe vajzën mirë. Ëndra çdo babe, ëndra çdo mësuesi është ti mësoj fëmijët mirë. Ëndra çdo mjeku është që të jetë sa më i suksesshëm në punën operative të tij mjekësore që ai bën. Ëndra shkencëtarit është të shkruajë librin që do të jetë bestseller më i mirë e kështu me radhë. Edhe jeta, edhe karriera e çdo kujt prej nesh fillon me një ëndër. Edhe jeta e Jusufit a.s. të të filloj me një ëndër, të cilin e pa si ëndër, e pa, aj e pa, aj nuk e planifikoj ëndrën, por e pa si ëndër. Jusufi a.s. përmendën në Kur'an se çfarë ëndër e pa. Idh kale Jusufu li e bihi, ja ebeti inni rëejtu e hada ashere kaukeba wa shemse wal kamera rëejtuhum li sa gjidin. Shko çfarë ëndër e pa? Jusufi a.s. ishte gjali a zeti Jakubit a.s. ashtu. Edhe pasardhës i Ibrahimit a.s. edhe Ismailit dhe Ishakut. Jusufi a.s. si gjali ri të regohet si gjali vogël. Të regohet një ndër gjemt më të bukur që ka parë historia njërzore, historia më shkullare. Më i bukur. Nuk ka pas, nuk ka edhe nuk do të ketë djalë dhe burë edhe fmi më të pashëm se Jusufi a.s. që ka qenë. Ashtu Allahu, bile si pas disa transmitime, e thua që në botën tjetër, inshalla, jemi krejt banorë gjenneti, inshalla, burat do të kenë në gjennet bukurinë e Hazreti Jusufit a.s. inshalla. Aq i bukur që ka qenë, si fmi. Edhe jo rasisht ato 10 vlezri qerë, Benjamini jo, por ato qerë 10, që kanë qenë, e kanë gjilozu shumë bukurine edhe afërsin e babës me Jusufin a.s. atë lidhjen e madhe që ka pas, por ka qenë shumë i edukuar, si fmi i vogël, jesë zakonisht i edukuar, shumë ka qenë. Edhe sheh një andër, si fmi, nëndë vjeqar, sheh andër, qëfar andër e sheh? Kjo andër përshkruhet në detaje në Kur'an, dashur vëllezër, andër e Jusufit a.s. Shkruhet kështu përshkruhet, idhkale Jusufu li e bihi ja ebeti
kur Jusufi i tha babait të ti, o baba im, inni raejtu ehad ashere kaukeba, un pash në andër 11 planete, ue shemse, ue kamere, e pash edhe dielin, edhe hanën, raejtu hum li sa gjidin, i pash se më bonin mu sejde, i pash redhe për qark meje, mu më ishin përullur, li sa gjidin, do me thonë, 11 planete bashk me dielin dhe me hanën ishin për kul kujt? Jusufit a.s. Rejtu hum li sa gjidin më ishin për kulur mua 11 planete rreth Jusufit qëndronin edhe dielli bashk me hanën më bënin sejdë. Rejtu hum li sa gjidin. Çfarë ishte përgjigje e babës? Babas i babë, shkoni, ndëgjoni babëllarët, dashur vlezër të ri, dëgjoni babëllarët se ato flasin me instiktin e babës. Instikti i babës është shumë i fort ndaj fëmijës së vet. Është shumë i fort instikt. Inspirimi i Zotit është instikti i babës. Inspirimi i Zotit kur don ti thot diçka djalit, baba, edhe vajzës, mos e bën këtë se kështu është puna. Ai ka fol me thellësinë më të madhe dhe më të qiltër të zemrës së vet. Ndëgjo, se nuk e ka gabim. Asnjëherë se ka gabim. Edhe këtu baba na del si heroi kryesor i Jusufit a.s. duke i thonë kështu, kale ja buneje, o biri im, la të kësus rujake ala i khuetike, mos ja të rego andrën, mos ja të rego andrën, vlezërve tu, mos ja të rego. E di shfa na thot këtu neve? Neve na thot, nëse keni një projekt të matë në jetën tuaj, mos ja të regoni as kujt këtë projekt. Unë kështu e komentoj. Mos ja tërgo as kujt. Derisa Jakubi i thët mos ja tërgo as vlezërve. Ti e disa, mos them sa hasmi ke u kolla. Mos them se ne nuk kemi hasëm. Por sa ziliqar ke. Sa njëre që kanë syrin e keq, që kanë vullnetin e keq ndaj teje. Nuk e di, ka njëre që nuk ta duon të mirën. Thët, mos ja tërgo projekte tuaja derisa ti realizosh. Qierve mu s'va të rego. Po ku i që të regojsh? Pra ndaj ka shumë mësime kjo sure. Thët projektin tënë të regoja vetëm babës tante dhe nanës. As ku i tjetër iqë. Kjo ishtë një projekt i math i Zotit që kishte me Jusufin a.s. Projekt jasë zakonisht i math ishte ki. La te kësus rujake ala i khuetike. Mos ja të rego ëndrën, mos ja të regon projektin tënë, mos ja të regon planin tënë, as kujt. Edhe në Facebook mos e postoa, dhe e boj këtë, dhe e boj atë, dhe e boj më kështu, dhe e boj më ashtu. Edhe kur dhe e bojsh, mos e të regon, s'ka nevoj të regojsh. Bone për vetë, usos kjo punë. Edhe prandaj Jusufit a.s. i thot baba i ti, la te kësus rujake ala i khuetike. Këtë ëndër, se ëndra është shumë e madhe, ëndra është shumë e bukur. Kështu ëndër është problem të shohësh. Kështu ëndër është problem të shohësh se e njëjta ëndër në fund të krejt ngjarjes së Jusufit, se nuk e kam ndërmend ta tregoj komplet ngjarjen e Jusufit, është shumë e gjatë, është një ndër ngjarjet më të gjata në Kur'an, por që ka shumë mësime ka, shumë mësime ka. Në fund të krejt historisë tregon që komplet vlezërit bashk Jakubi edhe nana e Jusufit a.s., gruaj e Jakubit, i kanë ra komplet në sejgjë dhe Jusufit a.s., nisoj original si që ka par planetet. Planetet aludojnë, planetet në andër këtu kanë aluduar vlezërit, ndërsa dili e hana kanë aluduar cilën, baba edhe nana. Pra ndaj thuan, baba dhe nana janë si dili dhe hana. Kjo kam betë prej Kuranit. U e shemse, u e lkamer. Pa është dilin, pa është hanën, pa është njim dhe planetet bash me dilin dhe hanën, më boni sesh dhe mua. Si kur me thonë, pa është njim dhe të vlezërit e mi, pa është babën dhe nanën, më bonin mua sesh dhe. Kjo është andra e Jusufit a.s. Të cilën, baba i vetë Jakubi a.s. i thëtë, mos u atë rego vlezërve këtë andra. La te kësus rujake ala i khuetike, pse? Feje ki du leke kejda. Pse mos u atërgojsh?
se mos të të bëjnë ndonjë të keqe, ndonjë dëm. Inne shejtane lil insani aduvun mubin. Shejtani është armiku i hapët i insanit i njeriut, edhe ai do i nxjise vëllezrit tuaj të të bëjnë një dëm. E cila ndodhi? A ndodhi kjo po? Ndodhi. Çfarë dëmi i bën? Lekat kene fi Jusufe o e ikhweti i ajatul Isailin. Te Jusufi dhe vlezrit e ti ka argumente për ata që pyjesin. Ka shumë argumente. Qëfar i ndodhen? Në moshën 9 vjeqare, para mendoni, qëfar kolapsi moral ishin edhe jetoni njëzit në atë kohë. Kolapsi jashtë zakonisht të math moral. Në moshën 9 vjeqare e hudhin në pus. 9 vjeq, ja heken edhe tesha që ja heken. Para mendoni. Tesha që ja heken, që të han akrepat në eresirën e pusit, bunarit. Kush? Vlezrit e vetë. Që do me thanë, jo çdo herë të afërmit e tu janë më të mirët. Gabim e kemi. Nuk themu me stak frulla, mos e keq kuptoni që plargohana prej vlezrëve tanë ose prej familjarëve, jo. Raporte do t'jenë më të ngushta me vlezrit edhe me familjarët. Por thot, në histori njerëzore, edhe në përvoje njerëzore ndodhë që maj afer mi jo të tabuje dëmin më të matë që mundet. Po. Edhe ndodhë që maj largët i jo ti të tabuje, të ta afroje ndihmën më të madhe që ekziston. A ndodhi? Ndodhi me Hazreti Jusufin. Vlezrit e ti e hudhën në pus që të hanë akrepat e shkretires, të mbisin. Ndërsa, një njeri i cili ishte në Egjipt që e bleu, ai që e bleu, ai i boni mirë, Azizi i Egjiptit, ministri ekonomisë, ai i boni mirë, vëllezit i bon keq, ai i boni mirë, e rriti deri në moshën 22 vjeçare, ai e mbajti në pallat mbretëror gati se. Pra mendoni, vëllezrit të hudhin në bunar, dikush tjetër merr edhe të bën mbret. Hajde merr vesh këtë punë. A ndodhen, po Kurani na mëson se ndodhen kjo. Ndodhen. Keni pas raste ju. Kërkoni dikun ka familja ju i pak pare borsh, ndoshta s'u ngjeni, se kit ka ngele, probleme kanë. Kërkoj dëni shokit, dëni më të largëtit, thot bojrëm, urna, krij punë ose s'punë. Ndodhen kjo. E Kurani tregon që duhet jeni të përgatitur se edhe kështu ka. Edhe çfarë na thot? Nëse ndodhen që mos ju japin pare borsh, mos i dhnoj. Pse? Se në fund duhet të veproni si Jusufi alayhis salam, falni ato, s'ka problem. Çfarë u tha Jusufi vëllezërve? La te thriba aleikumul yaume. Nuk ka çortim për ju sot. Shkoni na për shtëpia. E jeni hajde të bëhemi bash, do bëhemi. Një familje jemi. S'ka problem. Nga gjithë ajo që vuajta un Allahu, më bëri mbret, më bëri ministër ekonomie e bëri Allahu xhëshanu. Kur e hudhën në pus, çfarë tha Jusufi alayhis salam? Prej fundit të pusit ju foli vlezërve. E dini çfarë ju tha? Çfarë i tha? U thot, o vlezrit e mi, nëse mbas kësaj dite që më keni hudh në pus, kur do t'u bëj ndonjëherë, kur do bëni muhabet bashk, më kujtoni vllahun tuaj, kujtoni vllaj se keni një vllaj që keni hudh në pus. Nëse t'u bëj bëni me xhlis bashk, si kohrat e moçta, që bëni bashkarisë si vlezër, më kujtoni mua. Kur do hani buk, më kujtoni, thët, urin time, se unë do jemi uritur në pus. Kur do pini uj, thët, kujtonja etjen time, tharjen e fytit tim, thët, më keni lanë pa uj mbrenda në pus, o vlezit e mi. Kur do shifni një të huaj, kujtonja vlaun tuaj që e keni bërë të huaj, e keni hudh në pus, kush e di kush do mare mua. Kjo është e ajo që Jusufi a.s. brenda pusit që flista e të i rëdhët. Fë sabrun Gjemil, e shku në rejtën babën e ka hëngër ujku, e kështu me rati qonë një tesh me gjake dhe usos kje punë. Jakubi a.s. asë njerë nuk besoj që i ka hëngër ujku, asë njerë. A e dinte që ndodhën dhe i shka, po qëfar tha? Sabrun Gjemil, durim të bukur dhe të bëjë. Sabrun Gjemil, Wallahul Musta'anu alama të sifun, Allahu është larka sa që ju i përshkruani. Larga saj, sabrun gjemil, kështu përgjigj, diher në këtë formë është përgjigjur Hazreti Jakubi a.s. Kjo shembull në durim, shembull është, vërte shembull në durim, sabrun gjemil, pse është shembull në durim, dashur vlezër, ju vetë dini, vetë jeni babalar të gjithë shumica, nuk ka sprov më të keqe se sa humbje e fëmijës.
nuk ka. Në këtë dynja, sprova me e keqë është humbje e fëmijës, qopë gjallës e vajzë. Allah mos e sprovaft as mikun, as armikun. Nuk ka vëllaj sprov më të randë se sa humbje e djallit ose vajzë. Edhe ai thot, fe sabrun gjemil, thot, unë do bëj durim. Fe te wella anhum, edhe u këthije, thot, u a këthe u shpinën djemve, kur i thanë se Jusufin e kemi humbur. U a te wella anhum, u e kale ja esefa ala Jusufe. Tha, o, dëshprimi im për Jusufin, a.s. Dëshprimi im. Qëfar dëshprimi? Po dëshprimi se kish hup gjallin. Fe te wella anhum, kur ato i thanë se e ka hangër ujku, u a këthe u shpinën djemve, edhe qëfar tha? Ja esefa ala Jusufe, mjeri unë, kam humbur gjallin, ala Jusufe. U e bjet dët ajnahu, nga dëshprimi i humbjes e gjallit, i ju zbardhën syt. Qëfar do me thanë ju zbardhën syt? Ju qëruan syt. Filoj mos shohë, ma. Min el huzën, syt të qërohen nga dëshprimi. Jo vetëm nga diabetit. Syt qërohen nga dëshprimi. Dëshprimi qëron ma para qëron syt. Min el huzni, nga dëshprimi ju qëruan syt. Fahuve kebim, por thot, edhe pse syt ju qëruan, edhe pse i dëshpruan, edhe pse mori vesh për humbjen e gjanit, qëfar tha, fahuve kebim, a ishte i përmbajtur. U përmbajt, me thonë, bëni sabër, bani, shkoni qëfar, me qëfar lufte mund të përballet njeri në këtë dynja, me qëfar lufte. Vlezit, të shkatrojmë vlaun e ti, të hudhin e pus, edhe qëfar ajo prishja e moralit të asaj kohë, ishte hala me i mase karavani i cili e gjeti vlaun e Jusufin a.s. A i karavani që e gjeti Jusufin a.s. Ata ishin normal sebeb që e shpëtua nga pusi, por ata interesant parashtrohet pyetje, autori parashtron të një pyetje shumë interesante, thonte. Pse nuk e pyetën Jusufin, o djali, kujt jeti, kusht ka hudh këtu, të të qojmë në shtëpi? Pse se banë këta? Kjo pyetje historike o interesant. E ke gjetë një fmi, fmi i ke gjeti. Nuk e gjetë dele, ose gjelë, ose pull. Njëri i ke gjetë. Shikoni sa të prishër ishin moralisht në atë kohë. Prandaj gjendjet që vinë sot është nga prishje moralit. Kolaps morali, thuan kësaj. Kolaps moral. Jo vetëm, kolapsi ekonomik është asgjë nga të kolapsit moral. Kjo ishë kolapsi moral pëse të njërës të tregtar kishin kaluar afër qytetit të Jusufit a.s. E gjetën, si fëmi në ndjeqar, nuk e pyetën kusht ka hudh, i kujt je, hiq. Vetëm qëfar tanë? A, do bëjmë një tregtit mirë me këtë gjallin. Dhe shesëm. Me një herë menje këtë tregtije. Jo ta këthejnë të baba, të nana, por do bëjmë tregtij. Njeri ju, nga kolapsi moral, nuk ka kufi se sa i prishur mund të jetë. Allah unë arruj gjithë vi, inshallah. Inshallah kemi përfituar nga kaptina Jusuf, e cila është, as edhe qereki nuk kanë folë për atën se sa mund të folët rreth kaptinës Jusuf, po e përsëris thanjën e djetarve që thuan, kush ledzon 10 ditë resht kaptinën Jusuf, i largohan të gjitha brengat, sa her që keni brenga, hale, mos mërveshje, probleme, vuajtje, mërzit të ndryshme, këthehoni edhe ledzonja kaptinën Jusuf, vëllaj, duja shifni hajrin. Ja shifni herin. Wallahi al-Fatiha.